Me mbërritjen e muaj shtator, natyrshëm ka ndryshuar dhe janë ulur dhe temperaturat njësoj si mëngjesi sotëm që erdhi i freskët. Por si do t'jetë dita e orët në vijim, por natyrisht edhe gjithjava, na informon mëngjesin e kësaj të hënë, meteorologja jon, Tanja Porja, mirë mëngjes dhe mirë se rikthesh. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikuesit e ADCN. Në fakt dita e sotme ka nisur me vranësira të dukshme në të gjithë territorin shqiptar. Vranësirat vijojnë të shpeshtohen për orët në vijim, duke bërë që të kemi prezencë të rrebeshjeve afat shkurtra, kryesisht në zonat jugore, por momente të shkurtra me rreshje të papërfitshme do thosha në zonat jugore dhe qendrore, dhe ndërsa në veri kemi vetëm në zonat verilindore momente të shkurtra me pika shiu, pjesa tjetër dhe kryesisht veri perëndim, pra qarku i Shkodrës dhe i Lezhës. Dhe deri shumë pranë Tiranës mbetet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta. Ky është moti për ditën e sotme, në fakt vijon dhe gjatë natës dhe pjesën më të madhe të ditës së nesërme të mbetemi në pak a shumë të njëjtat kushte të motit, ku kemi prezencë të kthjellimeve dhe vranësira të cilat ndrojnë vendet her pasere në veri dhe në zonat qendrore, ndërsa skaj jugor mbetet me momente të shkurtra me pika shiu dhe gjatë pjesës së parë të ditës së nesërme. Megjithatë, edhe nga mesditë së martës dhe në vijim gjatë gjithjavës presim mbizotërim të kthjellimeve dhe vranësirave të shpeshta, ndërsa rreshtet do të jenë pak prezente në territor. Tham që do të kemi prezencë rreshtje të pakta gjatë ditës së sotme dhe shumë pak gjatë së martës, po ashtu e mërkura dhe entja sillin vetëm prezencë të sasive të papërfitshme të rreshjeve, kryesisht në skajin jugor dhe atë verior, ndërsa pjesa tjetër e territorit mbetet me kthjellime vranësira. Vranësira do të jenë shumë prezente gjatë gjithë kësaj jave, megjithëse rreshtet do të jenë të pakta. Ajo çfarë vlen të theksohet është se tabloja termike që nga dita e sotme por deri në fundjavë nuk është se ka ndryshime shumë të mëdha, ruhen vlerat minimale dhe maksimale nga 10 në 28 apo 29 gradë Celsius përgjithsisht në territor, dhe nuk parashtrohet mundësia për ndonjë vlerë rreth 9 gradë në zonat e thella malore gjatë orëve të para të ditës, po sikundër në zonën e Elbasanit dhe Beratit presim ndonjë ditë gjatë kësaj jave të kemi edhe 30 gradë Celsius, megjithatë përgjithsisht do qëndrojmë në vlerat nga 11 në 29 gradë Celsius. Këto vlera luhaten shumë pak nga dita në ditë, që nga dita e sotme dhe deri në fundjavë. Pra mbi zotëron kthjellimet dhe zëvendësimet e tyre me vranësira të shpeshta, rreshtet shumë pak prezente, jo sasi të konsiderueshme, por sasi krejt të pakta. Dhe pse janë gjatë gjithë javës prezente në zonat izoluara, temperaturat, pra tabloja termike mbetet konstante gjatë gjithë javës. Nga 10 deri në 29 gradë Celsius, përgjithsisht ky është intervali i vlerave minimale dhe maksimale në rang territori. Ky është informacioni Alba në fakt. Tanja Porja, ne të falenderojmë për tablone detajuar mbi kushtet e motit gjatë kësaj jave.